Ce ai pe gură? Ce te-ai dat tu caut pe gură? Ce? Ha de vin. Ka rënë një gusht sa dush. Që sa kohë është situata? Ka një 3-4 ditë se ka fillu shiu. Valla, kam punëtorë, po nuk e pastron kush. Shëtë dhe dhe sa dush kemi frikë. Kemi frikë si. Nuk kam shpinë atë, o, si për atë. Jam një ditë i rumë. Jo rëshitë, po ishë për i shkretë rruga. Kjo anë politika jo në shkurt më betit. Shive. Ka që një avë, si e bajnë këtë rrugë. E në rruga kretë e blokume me gore me shë. A gjëna për mjetit, për njerëz dhe për gjenë. Jo kërkush. Kërkam deri sot. Sko, kërkush, kush na bën mas, kërkush. Bashkia punon. Un kukos rri, po që kam punë, ku më shku? Shifë makina si bën. Ku ki më shku? Jo më hapa nodh aksidenti, nodhin se s'ki ku shkon. Kjo është katastrofë. Katastrofë krejt. Po rrugën punë, kështu ta vaj, jam unë çdo ditë bjerë gur këto. Çdo ditë pshem, sa nish i vogët, shi i bjerë. Pushemen në ngërë, sa dush. Avash, avash, sa këna me bon. Se një ditë punë, dy ditë pushemen, po shife vetë, shife shruj, që e thonë një fjale. Gjithmonë që bje shi, bje në ngërë, sa dush. Rezik është? Po, rezik për zotën. Ja, ta shi të e si, për me avash, me te pa.